Trupi jot jo vetë që e mon mens stërvitjen për ty, po edhe për gjeneratat mas teje. Shpesh herë folim për potencial gjenetik edhe qysh ai përcjellet nga gjenerata në gjenerat. Nëse e ke pas babën e fortë, edhe ti i fortë duhesh me kon. ADN-ja është kod gjenetik. E ajo ndryshon me kohë në bazë të shprehive të tua edhe mënyrës së jetesës. Nëse ti ushtron rregullisht, përveç që je tu e rregullu trupin, ti njëkohësisht je tu e rregullu biologjinë tonë. Ushtrimet me pesha i aktivizojnë gjenet që lidhen me forcë, rikuperim dhe jetëgjatësi. Muskujt e krijojnë një kujtesë në bazë molekulare, e ndryshon çat kod gjenetik edhe e përcjell nëpër gjenerata. Kurse në anën tjetër i nal të gjene tjera që lidhen me yndyrën, smundjet dhe inflamacione. Ky proces quhet epigjenetik. Trupi është i dizajnuar me adaptu, e gjatë kohës që ti ushtron, je të mësu trupin qysh me adaptu ma mirë edhe me përballu stresin, me përdor energjinë me ma shumë efikasitet edhe me rregullu hormonet. Fëmijët e prindërve që ushtrojnë edhe janë aktiv, kanë metabolizëm më të shpejt, imunitet më të fortë, e rrezik më të ulët për obezitet. E tash ti si je të ushtruar më veç për veti, po edhe për gjenerata tjera. Kurse për më shumë si kjo, bëni subscribe Urbanin në YouTube e follow platforma tjera.